Në katedralen Shën Lucia, mbrëmje në Saintes është mbajtur mesha e veçantë e Krishtlindjes. Masat kufizuese anti-Covid kanë bërë që ceremonia të mos zhvillohej në mesnat sipas traditës, por në orën 19:00. Numri i besimtarëve katolik që kanë marrë pjesë në mesh ka qenë tepër i lartë pavarësisht situatës. Ata kanë qenë të pajisur me maskë gjatë celebrimit të meshës për lindjen e Krishtit. Në fund, besimtarët kanë uruar njëri tjetrin dhe janë lutur për paqe dhe mbarësi.